Shma shkulli vetëm që i mbjetuj masakrës nda i berisheve të Suarekës, 15 vjetë më parë. Gramozi, tashti shti 23 vjeqë, rëveju për ertë parë të merën e 26 marsit të vitit 1999, kur u shdukën 28 personat familjes e ti. Një në një tërvis për infomagazin në Klan Kosova, a i kujtoj momentet të kësa forcat sërbe fillimisht këshim mbledhur të gjithë familjarët për t'i pushkatuar. Në atë moment, kanë plagos në kra, edhe kënë fillu më gjakosë, kanë fillu bërtima, ka pas smi të vëgjër, ka pas plaka, ka pas grash të adëson, edhe e, ata kanë vazhdu me gjujt në momentin kur nuk unijë asë një zohë aty. A të Atë botë të dvjeqarë, Gramozi shpëtuj duke ushtirë si i vdekur. Për fatë, unë kanë ka për kraun tjetër, se të në kishën ka për kraun e plagosën, sigur të kisha ragu. Por si ndodhe që e ma e gjallë e Gramozit në kamionin për plot kufumat të kuptonte se i biri është gjallë ajo ka dosh për e të fundit më ma pa po fëtyrën, edhe më ka po që më ka afer, në momentin që më ka këthy jo, ka veti, unë i këmë hopë sëtë, ka thonë mozi a jetë gjallë, këmë thonë po, ka thonë hajde me momin këtë sejmë për kamionit. Pas ikën, a i me të omën njetuon në një fshat në afërzit e prizrenit, dhe vendi u shlirua. 15 vjetë më pas, a ka shënuar të afërmit e ti në këtë tatuash. Se do Vlao drilonit, drilonit edhe Motrës Dafinës. Kujtimi për da e bën me shumë emosione. Për, për kam si të shumë të fshirë. Mashkullë vetëm i mbjetuar i Berishajve kërkon drejtësi. Shpersojmë që drejtësia një ditë të të vi, edhe ata kriminelle që e kanë shaktu këtë krim, gjykojnë në venin ku e kanë bërë krimin. Gramozi është një ekonomist i diplomuar me gjithë që nuk kërkon favore, thotë se nuk pati kujdes për të dhe familjen e ti. A ka patur për kujdes institucional jo, në da jufe? Jo, nuk ka pas. As njëherë? As njëherë.